banorët e Himarës protestuan përsëri përpara bashkisë për të drejtat e tyre themelore, të drejtat e pronës. Jetën përballë dyert hermetikisht të mbyllura të bashkisë dhe heshtjen prepotente të Zotit Gorë. Zoti Rama duhet të braktisë sa nuk është vonë. Politikat e tij diferencuese, klienteliste dhe paragjykuese ndaj Himarës dhe Himariotëve, që të nisë pa humbur kohë, personalisht dhe jo nëpërmjet marionetave të tij lokale, dialogun konstruktiv me komunitetin për të dhënë zgjidhje problemeve jetik të dhënjes së titujve të pronësisë pronarëve të ligjshëm dhe regjistrimit të pronës së tyre.